kujtoni se çfarë thoshte doktor Berisha nga lartësia e për me dritare së ti, me gjemë të blinduar në katë dytë për urinë e socialistëve, e kujtoni që thoshin vetë socialistët bashkë me zotin Berisha për urinë e krerëve të partive të vogla dhe një grushti deputetësh në 2008-ën, shikoni si rrotullohet. Me gjithëse në rrethana krejtë të ndryshme, sot që diskutojnë për mosinë e një grelorie. E menduar kështu, ati qytetarit të thjeshtë, qoftë edhe ati gentit që sot ndodhet në komisariat, qoftë edhe çdo të paemri shqiptar, e kuptoni sa e pa drejt dhe e pa ndeshme është oferta politike që u jepet, sepse gjithë kjo betejë që duket si kur po ndeshen për të ndarë kufit e botës, bëhet për një karrige, zonj. Për një karrige. Është gabim kjo... Edhe nëse sakrifica e Zotit Koliqi dhe jo e Gentit do shkojnë te greva e urinës. Sa më shumë ndryshon, që qytetarët shqiptarë votojnë të lirë. Që qytetarët shqiptarë... Po që e bëjnë për garancinë e zgjedhjeve. Që e dira edhe në ndryshme vota, edhe në New York. Që mos paguhet vota 200 euro për vot. Edhe më shumë ndryshon. Edhe më shumë ndryshon. Kur thotë se nuk do të shkojnë më në votime? Po ju anis, po ju a përfundoj ashtu si që nisa. Kjo garanci. Përfundojni. Zot Ivangjeli. Mos e shikni në video zotin Këlliçit, dëgjoni vetëm në audio dhe do dëgjoni ankesën e socialistëve 8 vjetë resht kur ishin në opozit. Dhe pyetja që mund të bëj, që mund të bëj, një qytetar, një qytetar anonim shqiptar dhe të thot, ore një minut mos e të dy palet ankohen ndaj njëri tjetrit, po si kur të dyja palet mos o zot të kenë të drejtë? Sot e këllit që vazhdojnë të tingloni si socialiste dikur shumë, sot Vangjeli me se duket nuk ju shemë si dikur shumë. Nuk e di se nuk më thot do të asë një skandal për afort të qeverisës të djazë në raport me qarë ndosot me vjetin me korupcion. Për plasje dy të tretave në filozofi në shtetit në një narkoshtet, me gjithë vjetin që ndodhë në mënyrë permanente, me rënjën e institucioneve, me refuzimin e gjykatës kushetuse e tjere tjere. Ju doni të veni gjatë gjithë kohës, doni të relativizoni këtë situatë dhe të veni që i në përëzis. Për shumicën e shqiptarëve, këta të tjere dhe shumicë. Mund të fare letë, mund të mga troni dhe me mikun e bandës e Elbasanit, Suelqeles, edhe me mikun e bandave të gjithë Shqipërisë ta ullan balën, ta ullan të jarisin që unë nuk kam as pik lidhje, as në formim, as në edukim, as në bindje në asgjë me ta ullan balën, as në lidhje me banda asgjë, nuk kam lidhje. Kështu që... Në këtë rast ju a ka hequr figurën, po e dëgjojmë vetëm audio, zoti Këlliçi. Ne jemi tjetër gjë, s'kemi lidhje me ata. Nuk kemi fare, as krahasohemi dot me ata që ju përmendët. Shiko, secili nga ju, kush më shumë e kush më pak, më i suksesshëm është ai që është më shumë se më pak, i ngjani doktorit. Me këtë model, i dashur Belind, shtrëngoni këllqet, patjetër. 4 vjet ikin prap sa hapen mbyllsyt e do thoni edhe mbas. Po e thoni 2029-ën po e kujtoni? Sot i këllit që përlofon për 2025 dhe shpar po thonde që është opozitar me qeverin patjetër. Po i opozitar që ju sigurojnë që qeverisja ka një mandat të kasur. Në sekundat e fundit kam pyetje për Zotin Blushi. Zotin Blushi, pyeta për protestën në parlament, formën e bojkotit dhe mos bindjen. Po në këshill bashkjat se pam skena ditën e sot, me qëfar do të ndodhë? A do të ketë një komportim të opozitës në shenë protestë atje? Për fatë mirë, ne kemi dhënë shumë të parë se si bëhet opozita e vërtet, në këshillin bashkiak të Tiranës, edhe besoj se a kemi dalë me sukses të thyë mitin e një personajji që meriton çdo epitet negativ. Mitin e kene thyër me gjithë se më thatë që parat për inceneratorët vazhdojnë dhe i paguan pavarësisht se e rikujtoni në këshillin bashkiak. Ne e kemi dhe një alternativ, me që më pyetet për këshillin bashkiak Tiranës, arestimin e Rion Vilis nga qytetarët. Si? Nga qytetarët. Si? Nga qytetarët. Arestimin e Rion Velis, qoftë në banes, qoftë në zyrë, qoftë në rrugë. Arestimin, kapin për zverku. Këto e keni simbolike? Jo. Apo e keni praktike? Është alternativ. Sepse për këto besoj do duhet mbani përgjithsi. Kjo është para politikë, pasaj. E vetë një zgjidhje. Pra ne të fillojmë emisionin nga e para. Unë të rrisë, s'kam në i punë. E vetë një zgjidhje. Jo, ne të kemi në tjerë. Me që përmëndët e Rion Velin. Unë më të rëndësishme se. Ju lutem të respektojmë zotin Blushi në pak sekundat fundit. Më lini vetëm të seroj. E vetë një zgjidhje për balti personajji që ka bërë gjdo krim që mund të bëjë një armik i këti qyteti përfshi dhe vendimin e sotën të azgjësimit të klubit sportiv Tirana 104 vite histori futbolit e ka të ndisi një shoqatë drejtorësh në këta të 5 dëve.
Sot i Blushi më thoni cilër zgjidhje nëse sipas jush vazhdon të mos veproj drejtësia me zotin Veli. Zgjidhja në rast se drejtësia nuk do të veproj është kjo që unë sapo e thash, arrestimin e tij në banesë, në rrugë, në zyrë. Se unë po këngul dhe njërë, e keni për vlerën simbolike të arrestimit të mundshëm në mungesën dëshkimit, apo si mendoni arrestimin e kryebashkiakut nga qytetarët? Zonj, parlamentimin ja kam vënë që 10 orë, arrestim